الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Këto ajete janë nga surja Ali Imran, ajeti 146 deri 149 e 170 deri 172. Së pari do ta lexoj përkthimin e tyre. Çdo shpirt vdes ose çdo shpirt nuk vdes përveç se me vendimin e Allahut, edhe në kohën e vet. Ai që dëshiron mirësitë e kësaj bote, ne do t'i japim atij prej saj, ndërsa ai që dëshiron shpërblimin e botës tjetër, ne do t'i japim atij prej saj. Ne do t'i shpërblejmë mirënjohësit. Sa shumë profet bashkë me shumë besimtar të vërtet luftuan e megjithatë nuk u përkulën para goditjeve që morën në rrugën e Allahut, as nuk u dobësuan e as nuk u nënshtruan. Allahu i do
të dëruarit, ata vetëm thoshin: O Zoti ynë, na I fal gjunahet tona dhe teprimin në punën tonë. Na I forco këmbët dhe pra na dhuro qëndrueshmëri dhe në ndihmo kundër popullit jo besimtar. Dhe Allahu udhëroi atyre shpërblimin e kësaj bote dhe shpërblimin më të mirë edhe të botës tjetër. Allahu I do ata që bëjnë vepra të mira. Pjesa tjetër që është lexuar për kthimin e saj është: asnjëherë mos I quani të vdekurit ata që janë vrarë në rrugën e Allahut. Jo, ata janë të gjallë dhe ushqehen te Zoti I tyre. Ata janë të gëzuar çfarë u ka dhënë Allahu nga dhuntit e Tij dhe gëzohen edhe për ata që ende nuk u janë bashkuar e që kanë ngelur pas tyre dhe ende nuk kanë rënë martir, sepse nuk do të friksohen për çfarë I pret dhe nuk do të pikëllohen për çfarë kanë lënë pas. Ata gëzohen me dhuntit dhe mirësinë e Allahut, sepse Allahu nuk u humb shpërblimin besimtarve. Është një mirësi shumë e madhe e Zotit të Madhrishëm që ai I bëri xhamatit të Mesihut premtuar alayhis salam, duke dhënë njerëz të tillë, të cilët e din shpirtin e premtimeve të tyre, të cilët e din shpirtin e sakrificave. Jo vetëm që din, madje japin modele të tilla, shembullin e të cilave nuk mund të gjeni askund në botë. Nëse vjen koha për të bërë sakrificën e kohës, Ahmedianit dalin përpara. Nëse kërkohet sakrifica e jetëve, Ahmedianit dalin përpara. Nëse vjen koha, nëse kërkohet sakrifica e nderit, Ahmedianit dalin përpara edhe japin shembuj e lartë të këtyre sakrificave. Nëse kërkohet sakrifica e duke dedikuar jetën në rrugën e Islamit për të përhapur fenë, besimin, anë mban botës, Ahmedianit dalin përpara për të dhënë këto sakrifica. Pra, çdo lloj sakrifice bëjnë Ahmedianët, por e bëjnë në përputhje me porositë e Allahut të Madhrishëm dhe I bëjnë për hir të Zotit. Xhamati Musliman Ahmedia sot ka dalë për të dhënë pikrisht këto sakrifica. Sot Mesihu premtuar Islam, Allahu I Madhrishëm I ka dhënë Mesihut premtuar Islam këtë xhamat, shumica e të cilëve është e gatshme për të dhënë sakrificën e kohës, nderit dhe jetës në çdo kohë. Por ka edhe disa të pakët të cilët nga padjenia nga njëherë shprehen në mënyrë të tillë që nuk I ka hije besimtarit, ose ndoshta për shkak të dobësisë njerëzore, duke mos duruar ata të cilët nuk kanë edukim të duhur, shprehin dhimbje në atë mënyrë, pra nga mos durimi. Disa njerëz më shkruajnë duke thënë që kjo e koha e sprovave sikur po zgjatet shumë. Nëse shqetësimi I tyre është vetëm deri këtu, që sprovat po zgjaten, atëherë ne sigurisht duhet lutemi vazhdimisht që Allahu ta shkurtojë këtë kohë edhe të na largojë sprovat sa më shpejt. Deri këtu jemi në rregull. Sepse jo vetëm ne, por gjithë xhamatet e Zotit, profetët, besimtarët e tyre, sa herë që zhyteshin në sprovat, ata bënin thirrje, mata nasrullahi,
kur do të vinë ndihma e Allahut. Edhe këtë thirrje e bënin e shndronin në lutje. Por ne nuk duhet të tregojmë ndonjë shprehje, ndonjë shfaqje e cila është larg nderit të besimtarit. Për shembull, një njeri që më ka shkruar në lidhje me mizorive që ndodhin kundër ahmedianëve në Pakistan, më thotë që ne duhet të përdorim mjete të ndryshme për t'i treguar botës se çfarë gjëme po i ndodh xhamatit. Duke përdorur imtihan, duke përdorur mjete të tjera, ne duhet të ngrejmë zërin kundër këtyre mizorive. Edhe siç më la të kuptoje letra e tij, thotë që ne duhet të protestojmë, duhet të dalim në për rrugë, duhet të ngrejmë zërin ton me forcë, të përgjigjur dhunës me dhunë, në mënyrë që kjo provave të marrë fund. Kjo zotëria në fjalë që një shok i tij, i cili i përket besimit shit, këto mizori do të ndodhin me shit. Atëherë ne do të bëjmë çmos për të dalë në rrugë, për të dalë rrugëve për të protestuar me të madhe dhe madje duke u përgjigjur dhunës me dhunë. Por ahmedianët nuk bëjnë kështu, prandaj atyre po u zgjatet koha e sprovave. Në lidhje me këtë, gjëja e parë që dua të them është kjo që derisa ne kemi deklaruar që ne besojmë se ky xhamat është xhamat i Zotit, atëherë duhet të dimë që qëndrimi ynë do të jetë krejtësisht ndryshe nga xhamatet e kësaj bote. Ata që protestojnë, ata që dalin rrugëve, edhe ata që i përgjigjen dhunës me dhunë, nuk kanë pretenduar që ata janë xhamatet e Zotit. Xhamati i Zotit as nuk ka punë me ndihmën materiale, as ndihmat materiale nuk do t'i bojnë ndonjë dobi xhamatit të Zotit. Sepse ndihmat e kësaj bote, ndihmat e kësaj bote gjithmonë janë të kushtozuara. Ata që ju ndihmojnë, pra njerëzit e kësaj bote që ju ndihmojnë, gjithmonë ju ndihmojnë duke vënë kushte dhe për shkak të interesave të tyre. Dhe besimtarit, për besimtarin kjo është e pamundur. Ai nuk mund të durojë dot që të përulet para dikujt përveç Allahut. Besimtari gjithmonë ngrej zërin duke thënë mata nasrullahi, pra kur vjen ndihma e Allahut, e këtë zë ai e ngre para Zotit të Madhërisëm, duke u përkulur para Atij. Dhe çdo herë kur ne shtypemi dhe futemi thellë në sprovat edhe e ngrejmë një zë të tillë para Allahut, atëherë shohim një vrull të madh bekimesh. Atëherë shohim që në hapen rrugë nga më të rejat përparimi. Sot Xhamati Musliman Ahmadiyya, cili është i shtrirë në më shumë se 204 vende të botës, të gjithë ahmedianët janë dëshmitar të faktit se çdo herë që sa herë që xhamatit ju erdhi në një sprov në këtë mënyrë, pra në mënyrë vuajtjesh, në mënyrë dhune, vetë ju hapen edhe rrugë të reja të përparimit të tij. Pra, nga sprovat nuk duhet të shqetësoheni, duke thënë që kjo po zgjatet shumë, por duhet të shikoni se sa shumë rrugë të reja po hapen për përparimin e xhamatit. Për sa i përket pyetjes që a duhet të përdorim mjetet e kësaj bote apo jo, atëherë patjetër që duhet të përdorim, sepse nuk është ndaluar që të mos përdorim mjetet e kësaj bote. Madje është porositur nga Zoti që ne duhet të përdorim mjetet e tij, sepse edhe mjetet janë prej Zotit. Por mënyra jonë e përdorimit të mjeteve të kësaj bote do të jetë dhe është krejtësisht ndryshe nga mënyra e
përdorimit të këtyre meteve nga xhamatet e tjera. Ne i përdorim vetëm sepse Zoti ka urdhëruar ti përdorim ato. Ne nuk mbështetemi tek ato mjete. Ne sigurisht që e njoftojmë, i bëjmë me dije botën, që çfarë mizorish po ndodhin me xhamatin ton. Edhe i themi që kjo rrugë nuk është e drejtë, sepse edhe i themi madje jo për xhamatin, por për gjithë njerëzit, se nëse ndodhin gjëra të tilla, atëherë asnjëri nuk është i mbrojtur në këtë botë. Por, prap, ne as nuk kemi mbështetur tek ndonjë qeveri e caktuar, e as tek ndonjë organizat për mbrojtjen të drejtave të njeriut. Por ne mbështetemi vetëm tek Allahu. Edhe pikërisht këtë temë unë vazhdimisht po e përsëris nga 2-3 hutbet e kaluara, që ne duhet të mbështetemi vetëm tek Allahu. Syri duhet shikimin ton duhet kemi vetëm drejt atij. Ky është shembulli i besimtarit. Njerëzit e botës protestojnë, dalin rrugëve, sabotojnë prona për të edhe sikur të jenë të shtypur prap tregojnë bojnë protestat në mënyrë që tregohen të dhunshëm. Sepse pse bëjnë kështu? Sepse ata nuk kanë premtimin që fitoria e fundit është e atyre. Ndërsa me ne kemi premtimet e Allahut të Madhërisëm, që pavarësisht nga këto mizori, pavarësisht nga gjitha këto dhunimet dhe mizori që bëhen nga qeverit, nga njerëz të ndryshëm, nga autoritar shtetror, ne kemi caktimin e Zotit, që Zoti na ka premtuar që ne do të gëzojmë të mirat edhe të kësaj bote, edhe të botës tjetër, inshallah. Dhe fitoria e fundit do të jetë e jona, inshallah taala. Dhe ne kemi premtimet prej Zotit që rrëfimet që po tregojmë pra të sakrificave, shembujt që ne po tregojmë të sakrificave nuk do të shkojnë kot, por fitoria do të jetë e jona. Por për ta arritur atë fitore sa më shpejt, mjeti më i pagëbueshëm është pikërisht dua, lutja. Ne duhet të zhytemi kaq shumë në lutje saqë ajo fitore të na afrohet po aq shpejt. Sa më shumë të zhytemi në lutje, aq më shumë ajo fitore do të na afrohet. Sa më shumë të fshihemi pas atij mikut ton të fshehtë, aq më shumë ai do të na dal i hapur për të na mbështetur kundër mizorve. Dhe Zoti, pra ai miku ynë i fshehtë, patjetër do të bëj, do të dalë në këtë mënyrë sipas premtimit të tij, inshallah taala. Pra ka një dallim shumë të madh midis mendësisë son dhe asaj të tjerëve. Ne kemi bërë bejtin e imamit të kohës. Kemi premtimet e fitoreve në të ardhmen. Kemi premtimet që neve do të na hapen dyert e fitoreve. Dhe ne po shohim këto premtime duke u përmbushur. Të tjerët nuk i kanë këto premtime. Për sa i përket shitve, sepse më dhanë shembullin e tyre, unë nuk shoh të paktën se ata përmes protestave, sabotimeve të mund të kenë arritur ndonjë gjë. Po, vetëm trazirat vijojnë të vazhdojnë, por ata nuk arrin ndonjë qëllim. Nëse dëshironi që ne të bëjmë, pra të japim përgjigjen e dhunës me dhunë, këtë nuk e bëjmë, nuk mund të bëjmë. Unë ju jap vetëm një shembull të qëndrimit të njerëzve materialist. Ditët e fundit
dikush në një këtu në Angli kishte shkruar në gazetë një temë në të cilën ai analisti thot që muslimanët nuk janë besnik të këtij vendi. Prandaj ata jo vetëm nga këtu por nga vendet perëndimore duhen dëbuar. Dhe duke u përgjigjur kësaj teme, xhamati ynë dërgoi një letër që kjo absolutisht nuk është e vërtet. Islami jep mësimin e besnikërisë ndaj vendit. Edhe ne kemi bindjen tonë që dashuria ndaj Allahut është pjesë e besimit. Dhe ata në thanë, pra të gazetës, redaksia në tha që ky është besimi juaj, ndërsa muslimanët e tjerë nuk besojnë një gjë të tillë, atëherë këshillojini muslimanët e tjerë. Ne thamë, mirë, këshillon ton, botojeni në gazetën tuaj, ne përmes gazetës suaj do t'i këshillojmë muslimanët e tjerë. Ata na vun sa kushte, pra për temën që do të botohe, edhe ne sipas kushteve të tyre e kemi përgatitur temën dhe e kemi quar. Pastaj ata na treguan arsyet e ndryshme të kota që jo ne kanë ardhur tema të tjera, nuk ka kohë, nuk ka vend, pra filluan të silleshin në këtë mënyrë. Në fakt këto ishin thjesht justifikime, ata nuk kanë guximin për të shkruar diçka të vërtet, sepse kanë frikë nga disa edhe grupe muslimane që flasin kundër xhamatit ton. Pra, ata nuk përmbushin kërkesat e drejtësisë siç duhet. Jo vetëm kaq, unë shpesh në takimet e mia me politikanë, me qeveritarë të ndryshëm, u tregoj që sot në botë nuk po përmbushen kërkesat e drejtësisë, po shihet një standard i dyfisht edhe nga ana e shteteve të mëdha. Edhe disa prej tyre e pranojnë këtë, duke thënë që po, është vërtet që e kemi këtë dobësi. Madje disa të tjerë edhe shprehin haptas që ne predikojmë, pra duke thënë që ne predikojmë para popullit për drejtësinë, por për brenda ne kemi qëllimet tona, ne kemi interesat tona, synimet tona. Pra kështu ata disa prej tyre dhe shprehin haptas. Kjo është gjendja e këtyre njerëzve materialist. Dhe dikush na thotë që ne të mbështetemi tek këta njerëz? Si mund të ju ndihmojnë këta njerëz, të cilët kanë këto standarde të dyfisht? Vetëm ajo gazetë e cila një temë që kishte lidhje me dashurinë ndaj Allahut nuk ishte e gatshme ta botonte. Nuk kishte asnjë gjë kundërshtuese aty. Madje as një politikan, as një njeri nuk mund të kishte rezerva ndaj asaj teme. Po prap ajo nuk e botoi për shkak të interesave të saj. Pra, të mbështetemi te këta lloj njerëzish? Çfarë mund të na ndihmojnë këta njerëz? Ne ahmedianët duhet të jenë të bindur që çdo herë kur atyre u vihen shqetësime, persekutime, atëherë ata mbështeten vetëm tek Zoti i Madhërisëm. Dhe inshallah taala përmes lutjeve, shqetësimet, vuajtjet dhe persekutimet do të flaken në ajër. Por kushti është që ne duhet të bëjmë lutjen me gjithë kushtet e saj. Përveç kësaj, duhet të dimë që kjo periudhë vuajtjesh, persekutimesh në Pakistan që po shohim, nuk është që ka ardhur tani apo para një dekade apo disa dekadash, por kjo ka filluar qysh nga deklarata e Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Qysh kur ai e ka themeluar xhamatin musliman Ahmedia. Pra që në fillim vetë Mesihu premtuar alayhi salam filloi të persekutohe, të përballte me lloj-lloj kundërshtimesh të ashpra madje. Aq shumë sa që njëherë ai mendoi që atij do t'i duhet të mërgonte nga qyteza e tij, pra nga Kadiani, nga vendi i cili i përkiste ishte pronë e baballarëve të tij. Por nëse shohim edhe më lart, kemi jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që është plot me vuajtje
dhe persekutime. Ne shohim që gjatë gjithë jetës së tij pas deklaratës pra që të ishte profet, ai ka parë persekutime nga më të ashprat. Bashortja e tij Hazrat Hatija që ishte milionere, kishte 10 sklav shërbëtor, pra ishte një ndër gratë më të pasura në vend, por kur e pranoi Islamin, çfarë jete të vështirë ka kaluar ajo? Pas pranimit të Islamit, ajo nuk ka pasur asnjë ditë gëzimi nga ana materiale. Ka kaluar një jetë shumë të vështirë, madje erdhi një kohë kur ajo u vendos në luginën e Abi Talibit, ku nuk kishte as ujë e as ushqim, edhe duke jetuar në vuajtje kaq të mëdha dha jetën, ndroi jetë. Ato vuajtjet janë bërë shkak i vdekjes së tij. E gjitha kjo është bërë nga ana e saj për hir të Islamit, për hir të një synimi madhor, duke besuar se përmes këtyre sakrificave do të vinte ndihma e Allahut, do të vinte përmbushja e premtimeve të Allahut. Vetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam sa shumë është shqetësuar në raste të ndryshme. 13 vjet me radhë ai u persekutua ashpër. Madje një herë ai u qellua me gur, një herë tjetër me shigjeta, dhe nuk kishte ndonjë mjet armë në atë kohë që nuk është përdorur kundër tij. Por ai i përballoi të gjitha me burri të pakundshok dhe duroi vdekjen e pamëshirshme të afërmëve të tij, të shokëve të tij. Por kur ju tha që të mallkonte popullin, ai tha që jo, unë lutem që nga ky popull, edhe pse dhunues, por lutem që të dalin njerëz që të mbështesin Islamin. Ditën kur ai vet u zhyt në gjak nga gurzimi, nga vërshimi i gurve në Taif, e cila ka qenë dita më e vështirë e jetës së tij, siç e ka shprehur vet ai, kur Zoti i tha të lute që ai ta shkatronte atë popull, profeti sallallahu alaihi wasallam tha që jo, o Zot, shpëtoje këtë popull, se shpresoj se do të dalin njerëz që do të mbështesin Islamin në të ardhmen nga ky popull. Pastaj ai u mërgoi nga vendlindja e tij, edhe atje vijoi periudha e luftrave të përgjakshme kundër tij. Pra, nëse kemi raste të sprovave, vuajtjeve, atëherë kemi edhe shembuj të lartë të durimit, të mëshirës nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Të gjitha këto profeti sallallahu alaihi wasallam do t'i bënte, sepse ai do të tregonte veten si model për popullin, për gjithë umetin, për gjithë njerëzit. Edhe sahabët e tij po ashtu. Sepse ata ishin premtimin e Allahut që përmes këtyre vuajtjeve dhe sprovave do të shikonin fitoren prej Allahut. Dhe po ashtu, edhe Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, i cili do të vinte si pasqyrim i profetit sallallahu alaihi wasallam, si hije e tij, në të njëjtën rrugë do të kalonte. Ai besimtarëve të tij u ka thënë shkoqur që këto periudha vuajtjesh do të vinin patjetër me xhamatin tim. Ai shumë qartë u ka thënë antarëve të xhamatit që rruga ime nuk është e mbushur me lule, por plot me gjemba. Pra ai nuk ka mashtruar antarët e xhamatit, por ka treguar haptas që në fillim. Dhe çdo njeri që antarësohet në këtë xhamat është i vetëdijshëm për këtë, që ai duhet të kalojë përmes sprovave, përmes vuajtjeve, përmes persekutimeve. Nganjëherë
unë të pyes disa prej atyre që antarsohen në xhamat, edhe ditët e fundit kur kur disa ishin antarsuar këtu, edhe unë kisha takim me ta, i pyeta që a e dini se rruga e xhamatit nuk është një rrugë e shtruar me lule, por plot me gjemba, nga që disa prej tyre kishin lidhje me Pakistanin. Ata edhe këtë përgjigje më dhanë se po, ne jemi të vetëdijshëm se ne do të kalojmë përmes persekutimeve, edhe ne jemi të gatshëm për ta. Edhe madje disa prej tyre ishin edhe gra, të cilat u detyruan të shkëputeshin nga familjet e tyre për shkak se ishin bërë ahmedian. Pra, ky ishte shembulli i tyre. Pse? Sepse ata me të vërtet i dhanë përparësi besimit mbi botën, sepse ata e kuptuan shpirtin e sakrificës, edhe kuptuan që fatmirësia e tyre qëndron pikërisht në qëndrueshmërinë e tyre. Edhe vetëm atëherë Allahu do t'i bëjë trashëgimtar të dyja xheneteve. Këto nuk janë vetëm fjalë goje, por tashmë në xhamatin ton kemi vazhdimisht shembuj të sakrificave të tilla. Kur shohim sakrifica nga më të ndryshmet në xhamatin ton, nganjëherë habitesh se si antarët e xhamatit arrin të sakrifikojnë deri në kaq mas. Të gjitha këto ndodhin sepse Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam ka parathënë se do të ndodhin gjitha këto gjërat. Dhe mirë po, ai gjithashtu ka thënë që pavarësisht nga këto vuajtjet, ai u ka tërhequr vëmendjen antarëve të xhamatit që ata nuk duhet të dobësohen, por gjithmonë duhet të tregohen të qëndrueshëm që në mënyrë që të fitojnë bekimet e të dyja botrave. Pikërisht këtë ka thënë edhe kur Allahu i Madhërisëm në këto ajete që kam recituar, për kthimin e të cilave ju e keni dëgjuar. Pra, jeta dhe vdekja është lidhur me çdo kënd, por e bekuar është ajo vdekje e cila vjen për hir të Zotit, e cila vjen në rrugën e Zotit, e cila vjen për të mbështetur besimin e tij, për të mbështetur fenë e tij. Armiku ne mund të na frikësojë vetëm për atë vdekje, e cila është e lidhur me çdo kënd. Por nëse ne do të vdesim në rrugën e Allahut, atëherë do të kemi bekime të panumërta prej tij. Ne shohim historinë e Islamit, rastin e Hazrat Khalid bin Walidit, sahabit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili në kohën kur ishte në shtratin e vdekjes, një shok i tij erdhi për të vizitë. Edhe duke parë shokun, Khalid bin Walidi filloi të qante. Shoku i cili e kishte parë Khalid bin Walidin gjithë jetën e tij, u habit dhe tha: "O Khalid, ke qenë 10 herë mu në mes të fushbetejës, në mes të armikut, në mes të sulmeve të armikut, edhe kemi parë shembuj të jashtëzakonshëm të trimërisë të tij, të trimërisë tënde. Po tani pse po qan? Mos vallë po i friksohesh vdekjes?" Khalid bin Walidi i hiqte qarqafin nga sipër, edhe shoku i tij e pa që gjoksi dhe trupi dhe gjithë barku i tij ishte mbushur me shenjat e plagëve të marra në për ato betejë. Dhe pastaj Khalid bin Walidi tha që shikomi edhe këmbët ishin plot me shenjat e plagëve të marra në për luftra. Edhe Khalid bin Walidi tha se këto shenja tha që unë nuk po qaj nga frika e vdekjes, por po qaj sepse nuk është përmbushur një dëshire imja, dhe ajo është që unë të kisha vdekjen e dëshmorit. Këto plagë që shikon janë dëshmitare të dëshirës time, por fatkeqësia ime është që unë nuk e kam arritur atë. Sot po lëngoj në shtratin e vdekjes. Edhe po mendoj që mos vallë kjo është rrjedhoje e veprave të mia të këqija. Pra, ai kishte frikë që mos vallë
nga që nuk kishte fituar vdekjen e dëshmorit, mos vallë kjo ishte një mospëlqim nga ana e Allahut ndaj tij. Por Allahu i Madhrishëm ka premtuar edhe për luftëtarët e tillë, të cilët ndruan jetë në këtë mënyrë, xhenetet. Pra, kjo dëshirë e tij ishte për shkak se ai e kuptonte shpirtin e sakrificës. Pastaj edhe në jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kemi shembullin e Hazrat Sahib Zada Abdul Latif Shahidit, i cili ishte dietar mbretëror i Kabulit, kur ai ishte përballë mbretit të Kabulit, i cili do ta dënonte me vdekje. Mbreti vazhdimisht e pyeti që më thuaj vetëm një herë që ti e mohon Mirza Ghulam Ahmedin, edhe unë do ta fal jetën. Ai tha që ti më bën pyetje ignorancësh. Si ka mundësi që unë të tërhiqem nga vullneti i Zotit? Unë jam duke pritur për atë bekim që do të më vi fal vdekjes sime si dëshmor. Pra, kjo ishte madhështia e tij. Edhe Allahu thot në këtë ajeti: "Fama wahanu lamma asabahum fi sabilillahi wa ma dha'afu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin." Domethënë ata, pra profetët dhe besimtarët e tyre, as nuk u dobësuan e as nuk u nënshtruan. Allahu i do të duruarit. Sot kundërshtarët janë në pritje të shohin ndonjë dobësi nga ana jonë. Dhe ata vazhdimisht janë duke pritur që ahmedianët të dorëzohen e të dobësohen. Por ata nuk dinë që ahmedianët e vërtet kanë shikimin vetëm tek Allahu i Madhrishëm. Dhe gjithnjë ata janë në kërkim të pëlqimit të tij. Dhe në këto ajete Zoti na ka treguar edhe një lutje për të arritur pëlqimin e tij, edhe e cila vjen përmes rrugës së qëndrueshmërisë. Na mësoi një lutje për t'u treguar të qëndrueshëm dhe na tregoi që nëse do të tregohemi të qëndrueshëm, atëherë ne do të fitojmë shpëblimet edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Allahu na mëson: "Rabbana aghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin." Mëson, o Zoti ynë, na i fal gjunahet tona dhe teprimin në punën tonë, na i forco këmbët dhe na ndihmo kundër popullit jo besimtar. Pra, në këtë lutje Zoti na tërheq vëmendjen që në çdo çështje ne duhet të përkulemi para Allahut, para Zotit, dhe të lutemi për suksese. Dhe nëse do të tregohemi të qëndrueshëm në këtë rrugë, atëherë ne do të jemi trashëgimtar të shpëblimeve të kësaj bote dhe të botës tjetër. Pastaj ajo pjesa tjetër e ajeteve të sures Ali Imran që recitova, edhe në ato ajete Allahu thot, Allahu na siguron që ata që do të vdesin në rrugën e tij nuk quhen të vdekur, por janë të gjallë. Fjala amwat, pra të vdekur, ka disa kuptime në këtë ajet. Kjo do të thotë që pra Zoti thotë që ata që kanë rënë dëshmor në rrugën e tij nuk janë të tillë për të cilët nuk do të hakmerre. Një kuptim është ky. Një kuptim tjetër është që ata nuk janë të tillë që kanë rënë dëshmor dhe pastaj nuk ka njerëz mbrapa tyre që do të ndjekin të njëjtën rrugë, por ata kanë me vdekjen e tyre kanë krijuar një grup tjetër i cili do ta ndjek të njëjtën rrugë. Pra mënyra e tyre është e gjallë. Edhe një kuptim tjetër është që ata nuk janë të vdekur, do të thotë se ata nuk janë të zhgënjur nga vdekja e tyre, por janë të kënaqur nga vdekja e tyre në rrugën e Allahut, sepse do të futen në grupin e të atyre që janë të gjallë. Pra, Zoti ka premtuar në këto ajete që Zoti do të hakmerret për gjakun e
dëshmorëve të tillë. Edhe një kuptim tjetër është që Zoti ka premtuar që njerëzit që kanë lënë pas ata nuk do të dobësohen për shkak të vdekjes së tyre. Dhe një tjetër kuptim, siç u tregova, që pas tyre do të vinë edhe të tjerë, të cilët do të ndjekin të njëjtën rrugë, me të njëjtën kënaqësi do të pranojnë vdekjen siç për të rënë dëshmor. Edhe një tjetër kuptim që ata vazhdimisht do të furnizohen me ushqimin hynor dhe ata nuk do të jenë të zhgënyer nga vdekja e tyre. Pra, gjitha këto kuptime përfshihen në këto ajete. dhe një tjetër që dëshmorët e tillë kur do të kalojnë në botën tjetër, ata do të kenë lajmin e gëzueshëm që mbrapa tyre pret edhe një grup tjetër i cili është i gatshëm të vijojë sakrificat e tyre. Edhe së dyti që ata do të marrin lajmin e gëzueshëm që fal vdekjes së tyre Zoti ka hapur rrugë nga më të reja të fitores për umetin e tij, për popullin e tij. Pra, këto sakrifica, këto sprova të përkohshme në fakt janë mjete, janë rrugë që do të na çojnë drejt përparimit, edhe nuk në shpihen në gropën e zhgënjimit. Allahu i madhërisht në një ajet tjetër thot: Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Domethënë, me të vërtet, atyre që thonë Zoti ynë është Allahu, e pastaj tregohen të qëndrueshëm në këtë rrugë, atyre do të zbresin engjëjt e do të thonë mos u fiksoni dhe mos u pikulloni dhe gëzojuni xhenetit që ju është premtuar. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot në lidhje me këto ajete, thot: ata që thanë se Zoti ynë është Allahu dhe janë distancuar, janë larguar nga zotat e rem dhe më pas u treguan të qëndrueshëm, domethënë janë treguar të palëkundur para gjithfarë provash, vështirësish, atyre u zbresin engjëj dhe u thonë: mos u fiksoni dhe mos u pikulloni, madje gëzohuni sepse do t'ju jepet lumturia që juve ju është premtuar. Ne do të jemi shok tuaj edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Në këtë fjalë Zoti tregon se pëlqimi i Allahut vjen nga qëndrueshmëria. Kjo është shumë e vërtetë që qëndrueshmëria është më lart se mrekullia. Qëndrueshmëria e përsosur është ajo kur shihni vështirësi nga të katër anët dhe jetën dhe nderin e shihni në rrezik në rrugën e Allahut dhe nuk gjeni asnjë gjë mbështetëse apo ngushëlluese, madje edhe Zoti i Madhërisëm për t'ju sprovuar ndërpres shpalljet, vizionet apo ëndrat ngushëlluese dhe t'ju lërë në një frikë të madhe. Edhe atëherë nuk duhet të tregoheni të dobët dhe nuk duhet të tërhiqeni duke u treguar zemër lepur dhe nuk duhet të njollosni besnikrin, por të kënaqeni nga poshtrimi dhe të gëzoheni nga vdekja, duke mos pritur asnjë shok që t'ju vijë e t'ju mbështes. Pra, kjo është gjendja që ne duhet të krijojmë gjithë secili nga ne. Dhe kjo mund të vijë vetëm përmes mëshirës dhe bekimit të Allahut të Madhërisëm. Kur do të kemi këtë gjendje, kur do të jemi të gatshëm për çdo sakrificë në këtë mënyrë, atëherë Zoti nuk do të na lërë, por ai do të dalë përpara për të na përqafuar. Prandaj në këto ajete ai jep premtimin e xhenetit. Prandaj në këtë ajet ai na mëson lutjen e qëndrueshmërisë. Edhe prandaj në këto ajete ai na mëson lutjen që ne të kërkojmë fitoren mbi kundërshtarët. Pra, kuptimi është që përmes këtyre lutjeve, përmes këtyre sakrificave do të hapen rrugët e fitores, rrugët e përparimit. Dhe nëse do të ndodh kjo, armiku nuk do të ketë asnjë rrugë arratije, inshallah taala. Fitoria e fundit edhe premtimet që Zoti i ka bërë Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam patjetër do të realizohen. Fitoria e fundit do të jetë e jona inshallah taala. Në këtë varg
njerëzish që morën lajmin e gëzueshëm të xhenetit nga Allahu, është këtij vargu është bashkuar edhe një antar një vllai ynë i dashur, Khalil Ahmed Sahibi, i biri i Fateh Muhammad Sahibit, i cili ra dëshmor në Pakistan në Sheikhupura më 16 maj të këtij viti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngjarja ndodhi në këtë mënyrë që me 13 maj 2014 kundërshtarët e xhamatit hapën një sherr kundër ahmedianëve dhe pastaj një ditë më vonë dolën në për rrugë duke protestuar dhe mbajtën një mbledhje me autoperlan duke mbajtur fjalime provokuese kundër xhamatit, bllokuan edhe trafikun edhe i kërkuan policisë që të bënte padi kundër ahmedianëve dhe duke u dëgjuar atyre policia paditi 4 ahmedian, Mubashir Ahmed Sahibin, Ghulam Ahmed Sahibin, Khalil Ahmed Sahibin dhe Ihsan Ahmed Sahibin. Edhe jo vetëm ata, por edhe një sër të afërmish të këtyre të 4 personave u mbajtën në rajon dhe nga xhamati është bërë përpjekje për të liruar ahmedianët në fjalë me para për Dorzani, duke dhënë para për Dorzani, dhe 3 prej tyre ishin liruar dhe po vijonte procesi i lirimit të Khalil Sahibit. Ndërkohë ditën e premte 16 maj një djalë i ri i quajtur Selim nga një fshat i afërt erdhi në rajon dhe i kërkoi policisë që kishte sjellë ushqim për Khalil Sahibin. Policia e lejoi të hynte në rajon, ai kërkoi se kush është Khalil Sahibi. Kur Khalil Sahibi doli përpara, ai nxori pistoletën dhe qelloi zbrazi pistoletën pra në fytyrën e Khalil Sahibit, edhe ai pastaj donte ti qellonte edhe ahmedian të tjerë që ishin aty, mirë po i ngeci plumbi në pistolet dhe policia pastaj e kapi. Ndërkohë Khalil Sahibi ra dëshmor me njëherë, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Zotit dhe ai do të kthehemi. Për ta kapur, policia e kapi vrasjen, por shikoni se gjithë kjo ndodhi atje në nënhundën e policisë në rajon madje. Dhe ky djalë i cili ishte indoktrinuar nga hoxhallarët, i verbëruar prej tyre në kundërshtimin e xhamatit musliman Ahmedia, bash atje mu në rajon, pas vrasjes lëshoi parullën duke thënë që fitova xhenetin. Pra kjo është gjendja e tyre, kështu janë indoktrinuar këta njerëz prej hoxhallarëve. Allahu dhe profeti i tij thotë që të vrasësh një njeri që thotë shahadetin meriton xhenemin, ndërsa këta u japin ëndra të xhenetit njerëzve të tillë. Dëshmori familja e dëshmorit ka qenë nga Sheikhupura, pra nga provinca Sheikhupura e Pakistanit, dhe në fisin e tij babai i tij bashkë me vllajin e kishte pranuar xhamatin në vitin 1918, pra në kohën e kalifit të dytë. Dëshmori ishte ahmedian i lindur dhe gjatë kohës kur ra dëshmor ishte 61 vjeç. Ishte arsimuar deri në shkollën e mesme, pastaj punoi në zyrën e energjisë elektrike dhe vetëm para një muaj gjysmë kishte dalë në pension. Dhe Khalil Sahibi, dëshmori Khalil Sahibi, me bekimin e Zotit, me përpikri falte edhe namazin e tahajjudit përveç namazeve të 5 vakteve. Ai kishte lidhje të ngushtë edhe me kalifatin, lidhje dashurie, dhe fjalimet e xhumas, hutbet e xhumas i dëgjonte me vëmendje, recitonte Kur'anin vazhdimisht dhe fëmijët i këshillonte për një gjë të tillë. I donte shumë ata që janë të dedikuar në xhamat dhe i respektonte, i ftonte në shtëpi për të bërë mikpritje. Dhe
ai ka punuar në shumë pozita të xhamatit në provincën e tij, ka qenë sekretari i financës, sekretari i tabligut dhe ka qenë edhe kryetari i ansarve, pra i të moshuarve. Ai ka lënë pas dy vajza, bashortën, dy vajza dhe dy djem. Njëri prej tyre është edhe këtu në Gjermani, është në Gjermani, Laik Ahmed Sahibi, edhe një tjetër atje misionar Sahibi që është atje më shkruan që Khalil Sahibi ka qenë lute kaq shumë sa që shpesh ndodhte që pas namazeve, pas suneteve gjithë njerëzit largoheshin, por sunetet e tij, nafilet e tij zgjateshin dhe ai shpesh dilte i fundit nga xhamia sepse vijonte gjatë namazet e tij. Pas namazit inshallah do të fal namazin e tij të xhenazës në mungesë. Pastaj kemi edhe një xhenazë tjetër që është e pranishme këtu, është e misionarit Ehsan Ilahi Sahibit, i cili ka punuar në zyrën e xhamatit për shumë vite. Më 17 maj në moshën 84 vjeçare ai ndroi jetë. Ai ka qenë djalë i një sahabi të Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam, pra i Rahmat Ali Sahibit, i cili ka qenë gjatë kohës së Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam ka qenë kopshtari i varrezës së Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam. Në vitin 49 ai kishte dedikuar jetën, nga 57 deri në vitin 99 kishte punuar në zyrën e xhamatit, kishte shërbyer në kryesisht në provincën Sindh. Ai ka lënë pas 4 vajza dhe 3 djem. Një djalë i tij është misionar, Mahmud Ahmed Sahib është misionar. Ai ka qenë edhe ai kishte bërë edhe testamentin, pra kishte bërë vasiat. Gjenazja tjetër që është e pranishme këtu është e zonjës e sëndjerës Nasrin Bhat Sahibës, e cila ndroi jetë me 18 maj në moshën 48 vjeçare nga një infrakt. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo ishte një grua shumë e përkushtuar ndaj xhamatit dhe ishte një anëtare aktive dhe kontributet i paguante rregullisht, ishte shumë e përpikt në kontribut, pra para 4 vjet e gjysmë i kishte ndruar jetë edhe bashkëshorti, edhe ajo i rriti në mënyrë të shkëlqyeshme fëmijët e tij, i lidhi me sistemin e xhamatit, edhe me kalifatin kishte lidhje të veçantë. Ajo la pas 4 djem, Allahu zënd gjithve durim dhe kuraje dhe u mundsoft që ata të vijojnë rrugën e këtyre pra të ndjerve, ndërsa të ndjerit Zoti ua ngrit nivelet në xhenet dhe tregohet i mëshirshëm ndaj tyre. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم